Janë dashur më shumë se 7 muaj që avokati i shtetit ti përgjigjet 5 pyetjeve të gjykatës së të drejtave të njeriut në Strasburg, e cila në fillim të marsit ka nisur shqyrtimin e çështjes Nikas Hani, strategjia e mbrojtjes së shtetit shqiptar në lidhje me një vendim shkarkimi nga institucionet e vettingut, mbahet e fshet. Ndërkohë që vendimi për prokurorën e Shkodrës do të çnojë rastin e parë të legjitimitetit të një vendimi që në thelb ka pastrimin e sistemit drejtësisë në vend. Shkarkimi me veting i prokurores së Shkodrës, Besa Nikas Hani, është rasti i parë që gjykata supreme e Strasburgut u vë në lëvizje. Kjo gjykatë mori në konsiderat ankesën e ngritur nga prokuroria shkarkuar me arsyetimin se ajo dështoi të paraqiste dokumenta të plota për të provuar prejardhjen e pasurisë së saj. Avokati i shtetit Artur Metani thotë se për mbrojtjen e interesave të shtetit në gjykatën e Strasburgut është bërë një punë shumë e madhe, duke mbledhur fakte dhe prova që vërtetojnë se vendimi i komisionit të posaçëm të apelimit është i drejtë, por shumë detaje nga strategjia e mbrojtjes mbahen sekret. Gjykata e të drejtave të njeriut në dy rastet i është drejtuar avokaturës së shtetit duke kërkuar opinion për karakterin gjyqësor që ka komisioni i pavarur i kualifikimit dhe kolegji posaçëm i apelimit. Konstitucionalisti Sokol Azizaj thot për A2CNN se çështja është shumë delikate dhe se organet e vettingut janë treguar refraktar kur vjen puna tek mbrojtja e subjekteve të rivlerësimit. Komisioni i pavarur i kualifikimit, ndonse subjektet e rivlerësimit kanë paraqitur provat e tyre, ka qëndruar refraktar ndaj analizës provave, arsyetimit mbi provat që ka paraqitur subjekti i rivlerësimit, ndonse madje nuk është shprehur fare mbi ato prova. Gjithë të cilën çark, nëse do ta quajmë të tillë, ka rënë edhe kolegji i posaçëm i apelimit. Haziza i thotë se procesi i vettingut është i nxituar duke sjell pasoja për shtetin. Një ditë gjykata e Strasburgut, qoftë edhe për një nxitim të komisionit pavarur të kualifikimit dhe kolegjit posaçëm të apelimit, do marrë një vendim i cili është kosto për vendin tim. Bolli kemi vuajtur kostot e deri tanishme të situatave të tjera financiare dhe ekonomike për shkak të mungesës së raportit me biznesin. Të vuajn tashmë dhe kostot reale që mund krijojnë nesër për shkak të mungesës së arsyetimit të një vendimi korrekt, gjë e cila është detyrim ligjor. Në është fatkeqësi. Mungesa e gjykatës kushtetuese çoi dy gjykatat e përkohshme në ruajtjen e standardeve për një proces të rregullt ligjor, për të cilin priten vendimet e Strasburgut për të parë se cilat janë efektet e vettingut në sistem dhe sa penalizues do të jetë për vendin në prag të konstituimit të organeve të reja të drejtësisë. Për A2CNN, Anduena Llabani.